E sot do të kthehemi bash edhe në kohë, do të kujtojmë gjërat mira, gjëra jo fort mira, gjëra sfiduese të vështira. Do të kthehemi 25 vite më parë. Unë kam kënaqësinë që këtu në magazinën Bonbon sot ta kemi të ftuar veteranin e luftës, që tashmë po merret edhe me politikë, Mimoza Shala, e cila besoj se do të na tregoj shumë çka sot. Zonja Shala, kënaqësit ju kemi. Faleminderit për ftesën. Atëherë, 25 vite më parë, ku e gjeti liria, Mimoza? Ka gjetë në një fshat të Deçanit Maznik, dhe tëtë se ne në Komunën e Gjakovës ditën e shlirimit e kemi me datën 14, kështu që në atë zonë ende kishte luftime, dhe tëtë që me 12 unë kam qenë ende në zonë luftimesh. Dhe si e pritët, si ishte ajo emocioni parë? Në fakt ne kemi besuar që do të ndodhë më shpejt, për vetë faktin që kur intervenoj NATO, kemi menduar që do të shkojnë 3 ditë, eventualisht një javë, mirë pa jasë gjati 3 muaj, e sigurisht liria dhe përfundimi i luftës ka qenë diçka e jashtëzakonshme për ne, e sigurisht që kanë qenë emocione shumë të përzira, sepse kur jemi kthyer në qytet dhe tek familjet tona, tek të afërmit, e kemi parë që kemi pasë dëmë jashtëzakonisht të mëdha, duke u nisur edhe nga këto që ndoshta nuk duhet të përmendem, po prapë se prapë e kthejnë shoqërinë mbrapa dëmet materiale, tek të vrarët, tek shumë masakrat që kanë ndodhur, por dhimbje më e madhe ishte edhe vetë fakti që shumë trupa edhe sot janë të pagjetur, kështu që nuk është që kemi pasur shumë mundësi që ta përjetojmë si gëzim, sepse me njëherë jemi guditur me dhimbje që faktikisht i bëri Serbia popullit tonë. Dhimbje të cilat po i vuajmë edhe sot e kësaj dite. Sigurisht, sigurisht. Zonja Shala, 25 vite më parë, e kini menduar se, e mendojshit, do shta në ato momentet më kritike, më të vështira se do të jetonit këtë ditë sot? Të them të drejten jo. Si dhe mos gjatë luftës, unë e kam thënë shpesh asë nuk kemi gudzu me imaginu lirinë, sepse për ne gjdo ditë ka qenë ditë e fundit. Por fatmirësisht jemi disa që mbijetuam asaj luftës dhe liria si e tillë do të thotë për neve ishte ndoshta ndryshe e paramenduar. Asnjëherë nuk e menduam që kena me u gjetë në situata ku ka me na përcjellë çdo herë dhimbja, edhe sot që po e festojmë 25 vjetorin, kudo që shkojmë, sado që e mendojmë që sot jemi në situatë tjetër, gjithmonë ekziston ajo brenda nesh, mungesa e maspari bashkëluftëtarëve, dëshmorëve të kombit me të cilët kemi nda ditët më të vështira, por edhe ajo ëndra që ne kemi menduar që shumë më shpejt do të bëhet mirë, që në fakt nuk po them se është keq sepse ka përparime, mirë po kemi menduar që do të jetë krejtë ndryshe në krahasim me siç e përjetuam këto 25 vite. Ne po kemi mundësinë që të shohim edhe disa fotografi vërtet të bukura, dukeni shumë e re në atë kohë dhe shumë e guximshme në të njëjtën kohë. Po, nuk është se kam pasur vetëm unë guxim. Ne si gjimnazist, po, kryesisht kemi qenë të rije të reja, të cilët mosha është ka qenë prej 16 deri në 18 vjeçare, dhe them të drejtën, kur ka përfundu lufta, kur jam taku me familjen time dhe më kanë tregu për përjetimet e tyre, për të merrin që kanë përjetu gjithë do ditë, mua më është dukë të qenurit pjesë e u që këtë shumë e thjeshtë. Sepse për ne ka qenë liri ose vdekje, do të thotë ose të kanë vra, ose ke vra. Mirë po, populli e ka pasë më të fështirë me e përjetu gjithë atë frikë brenda vetës. Kështu që në rrethonat e tila, në vitet 98-99, të qenurit u që këtë ka qenë mësë më thënë gjëja më letë, por ndoshta më pak sfiduse se sa tortura që i kanë pasë qytetarët, bashkë qytetarët tonë. Zonja Shala, se cili prej nesh kemi kujtime të hidhura nga lufta, por unë do doja që për ne, për gjeneratat e reja konkretisht, të ndonit ndo një kujtime më motivues bashkë edhe me ushtrinë qlirimtarët Kosovës, që ndoshta do t'ju shërbej dhe si mësim gjeneratave të reja që mos të harojnë historinë, sepse kemi bërë mund, kemi dhënë jetë, sakrificë, që ne sot të frymojmë të lirë. Po, është e vërtet. Unë mendoj që festat të tila duhen me qenë edhe një farë ftese. Kur po them ftese, kam kuptimin e kujtesës. Shpesh njerëzit thonë që të harojmë të kaluarën, mos diskutojmë për të,
Mirë po, nëse ne kujtojmë se ku kemi qenë dhe çfarë sfidash kemi kaluar, kjo nën kupton që sot le ta dim që kemi ditë shumë më të mira. Edhe rinia sot nuk i ka brenga të cilat i kemi pas ne. Do të thotë ne jemi ballafaquar me shkolla të mbylluna, me orë policore, ne nuk kemi guxuar me jetu. Do të thotë pa shtoja këtu që secili prej nesh pothuajse i ka pas prindë të dëbun nga puna, kushtet e vështira ekonomike, sot janë të gjitha. Edhe ta kemi parasysh, ta zëm familja Jashari, ose shtëpia në Sperdonije në Gjakov, familja Jashari u këthy në një vend ku vizitohet nga gjithë bota. Njët edhe në Sperdonije, me gjitha dhimbje, gjithë dhimbje në ka këthy në forcë, duke prit jo vetëm bashkëkombësit, por i pret ndërkombëtarë, do thot, janë bo pika vizituse, edhe nëse këta njerës, që për mua kanë të i kaluar çdo imaginat njerëzore, kanë fuqin që gjitha dhimbje ta kthejnë në forcë edhe në vazhdojnë që t'jenë kontribut dhënës për vendit tonë, atër çfarë kemi ne ose rinia sot që mos i te i kalojmë edhe imaginata që mund t'i kemi për në këtë rast ma arritje, sepse rinia ka shembuj të tilë që kanë arrit, fatmirësisht qoftë në muzikë, qoftë në sport, po shohim edhe besa tash edhe në jurista që u zgjedhën më të mirë në Evropë, është e jashtëzakonshme. Për neve kontributi i dhënë në atë kohë është sigurisht fruti që do ta shohim sot nga rinia e sotshme. E keni menduar ndonjëherë si një eri pjesëtare e ushtrisë rinëtare të Kosovës që të dorëzoheshit? E keni ndjerë vetën ndoshta në ndonjë moment të tillë ku ke dashur që t'ja pësh dorë, apo kjo nuk ka qenë kurrë në opsionet e ushtarëve? Asnjë sekond. S'po them ndoj ditë, po asnjë sekond, unë në luftë jam ballafaqur me situata të ndryshme, duke përfshi edhe plagosjen time, unë plagë t'i kom shëru maleve, edhe nuk më ka shku mendja më largu, ma dje kom bartë edhe armatim, që do të thotë kam qenë në Shqipëri edhe në Shqipëri ka qenë mundësia më shku kudo në botë, mirë po ajo për ju, deri sa është bo armatimi gati, për mu ka qenë shumë me gjatë, sepse dëshira ishte me shku mju bashku shokve dhe shoqeve të luftës. Kështu që nuk ka qenë asë një moment, do të tëtë një ligësi që ne duhet të tërhiqëshim, sepse e pam që lufta jonë është drejt, edhe fatmirësisht arritëm që një përqindje vogël e poplit tonë bo një honë që me bua latë natën. Kështu që të qenërit pjesë e historisë, sigurisht është krenari, mirë po është edhe përgjësi dhe barë shumë rëndë, sepse gjithmonë në punën tënde, në raport me popullin, duhet tjetë shumë e kujdesshme. Ashtu është. Tani, unë do doja që të ndalëshim pak sa dhe të flasim për pozitën e gruas në këtë ushtri, po bëhet fjalë për ushtrinë qirintuarit Kosovës dhe pozitat që gruaja sot gëzon në shoqërinë tonë. A jeni e kënaqur? Them të drejten, unë nuk e sho çështjen e gruas si që jemi mësuar të adegjojmë në temat e sotit. Do të thëtë, unë jam kundër asaj që një farforme po marrin pozicion që të fuqizohemi ne e të luftojmë burrat, unë këto nuk e përkraj. Qysh kemi qene, qysh jemi sot ka dalim shumë të madha, është të mjaftush ma asë njëherë jo. Problemi është që ne si gra, pozitat që i kemi, që i gëzojnë gratë pozitat vendimarës e këmë për pozitat rëndësishme, nuk e di a pajtohën i mjë për mund duket që janë të dhuruara nga burat. Edhe një farforme burat gjithmonë janë ata kontrolus të grave. Që që mendoj që gratë mos të kërkojnë për parësi, sepse nuk na duhet për parësia, mirë po mos tolerojnë që të kryonë pengesa shkaku i gjinisë, sepse mendoj që sidomos ne si popull e kemi mjaft të dëshmuar gjatë historisë që gratë munden, dinë dhe kanë bërë. Unë, kur flasë për barazi gjinore, nuk di qka është dashur të bëjmë më tepër se sa që të veshë uniformën dhe në lufti pa ta prej edhe flokë që të dukem si të tjere. Pa të mbrasin që ta shumë edhe në fotografi? Mirë po, edhe në luft, e kam thënë, edhe kjo nuk është e quditshme, se 25 vjetën mas luftës për kunder faktit që në bojt gjitha këto tema për barazi gjinore, mirë po për ne, vajzat dhe gratë që kemi qenë në luft, e kemi pasët një luft tjetër brenda luftës vetëm për faktin që kemi qenë vajzat dhe gratë. E sigurisht që kontributi i vajzave dhe grave, jo vetëm në luftën qëllërimtarë ose në angazhimin drejt për drejt në UQK, mirë po në se cilin aspekt sepse ne kemi shumë vajza, gra, nëna të cilat kanë kontribu jashtëzakonisht shumë
edhe asnjëherë nuk dolin dritë si thuash mundi tyre. Edhe mendoj që sa bëjmë tema boshe, le të angazhohemi që t'i gjejmë kudo që janë ato gra, sepse ato jetojnë, janë gjallë, edhe le ta qesim dritë punën e tyre, jo për çështje personale, po, sepse po. Në atë periudhë nuk ka menduar askush që të bëjë diçka që të përfitoj personalisht. Mirë po mendoj se e kemi detyrë dhe obligim si shoqëri që ta njohim kontributin e gjysmës së shoqërisë tonë, i cili nuk është i vogël, është jashtëzakonisht i madh. A mendoni se është bërë mjaftueshëm sa i përket kësaj kategorie pikërisht veteranëve të luftës përgjatë këtyre 25 viteve? Jo, nuk është bërë mjaftueshëm, nuk janë trajtuar si duhet, janë keq përdorur këto kategori. Do thotë të gjithë jemi në dieni, është fatkeqësi nëse një veteran i luftës trajtohet si rast social, apo të thuhet se e gëzojnë një beneficion i cili është 170 € dhe ai nuk ju takon nëse janë në marrëdhënie pune, duke e ditë që shumica luftëtarëve në atë periudhë kanë qenë të rinj. Edhe këto ligje, do thotë, ju kanë thënë që qysh në rini ju dilni në pension edhe merrni 170 €. Për mua është përçmuesme, përçmuese edhe në nënçmim, jo vetëm për mua, por secilin luftëtar, është e vërtetë që ne nuk kemi shkuar në luftë që të gëzojmë beneficione sepse nuk e kemi ditat që do të jemi gjallë sot. Mirë po, kjo kategori asnjëherë nuk është trajtuar ashtu siç e meriton. Do thotë, tek e fundit nuk është në pyetje vetëm çështja materiale, mirë po shpesh herë është prek edhe digniteti i tyre, fatkeqësisht edhe shpesh padrejtësisht është atakuar, edhe mendoj që se cilin vit që po kalon, po ndryshon, madje edhe për mua personalisht, çdo vit që po vjen, çdo përvjetori të çlirimit e shosim më të rëndësishëm. Do të thotë, sepse rëndësinë e po e them shkaku që e shoh edhe për parimin ku kemi shku. Mirë po, për këtë kategorinë, veçanti, nuk është bërë sa duhet, por jo vetëm për këtë kategori. Ne kemi, për mua është kategoria ma ndjeshme, gratë edhe burrat, ata sa do që janë të vegjël numër që kanë përjetuar gjatë luftës për dhunimin seksual. Do të për mua kjo ngelet kategoria më dhimbshme, pastaj vijnë familjet e personave të pagjetur, që vetëm ata e dinë lëkurën e tyre sa vështirë kanë që mos ta kenë asnjë varr ku të shkojnë të fëmijët e tyre. Mirë po, edhe si popull, unë e thash gjithmonë e mendoj në nënfërdonie dhe familjen jashtëshori, do të kemi të kaluar çdo imagjinat, por edhe kemi ditë që të qesim njerëz edhe si njëna pashke e cila dhimbjën e saj do të thotë e prezentoj si diçka që ka të i kaluar edhe kulturën japoneze. Kështu që jemi ky popull edhe mendoj që kemi vlera dhe virtyte. Ajo që fa na duhet është që të miremi me vlerat e virtytet e jo të na kapin komplekset e të qenurit dikush që s'jemi. Do të thotë ne jemi këta, të cilët edhe zakone kemi të mira, e ato të mirat leti përjetësojmë, mirë po edhe le ta dim se në çfarë dite kemi qenë, në çfarë jemi. Edhe kur ta mësojmë këtë, unë besoj që edhe kategoritë e veçanta do të kenë trajtim tjetër, mirë po edhe ata që janë pjesë e këtyre kategorie, sigurisht që kanë mundi mirë sepse kanë me njohë dikur si vlerës si diçka të shejtë, e cila tek e fundit nuk i takon asnjë individi, po i takon këtij populli se cila kategori ka dalë prej gjirit popullit. Do të thotë nuk është se dul dikush edhe tha po pra. Po bëj këtë organizatë. Njëjtë edhe UÇK-ja ka dalë prej këtij populli. Edhe mos të harrojmë që se më la për shtypje sot isha në një ekspozit në Prejzaj, disa të reja kanë komentuar fotografin time se si ka mundësi në vitin 98-99 me pas një ushtare kaq moderne. Luftëtarët e UÇK-s nuk janë dalë prej shpellave, janë dalë prej kësaj Kosove, do të thotë edhe ne do të kemi qenë të edukun, të arsimun, mirë po ka orë një moment ku është dashur, ka qenë zgjidhja vetë me lufta, sepse asë njëri për nesh nuk është që e dashtën luftën. Mendoj që e kemi dashtë shumë të e për lirin, e kemi ëndruar, por nuk kemi fjetë në atë ëndër, por jemi zgjuar që ta bëjmë realitet. Edhe unë besoj që ja kemi dalë me vetë faktin që sot nuk jemi në sundimin e fashizmit serbë. Z
Zonja Shala, unë uroj se historia të mos harohet asnjëherë, sepse nëse ajo harohet, larg qoftë mund të përsëritet, dhe urojmë që tani e tutje të kemi vetëm ditë të mira e të jetë suksesshme. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Faleminderit për ftesën dhe urime edhe herë dita çlirimit dhe u gëzofshim vitet e ardhshme dhe më shumë se sa deri tash. Urojmë. Faleminderit shumë.